Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Sorry. Mirë se erdhët në kanalin tim. Unë quhem Jorgjina Selmani dhe Alban Halili. Alban Halili. Sot për ju do të bëjmë një video, do të bëjmë një sfidë ose challenge ose lojtë, ta quajmë kështu. Njëri do të jetë ulur, kështu siç e shikoni Albanin tani, do të jetë me sy të mbyllur dhe unë që do t'i zgjas disa rroba, bluza, pantallona, çfarë do lloj rrobe dhe kë do zgjedhi ai nga të dyja, në fund ata duhet ta veshin. Të njëjtën gjë pastaj do ta bëj edhe ai për mua, edhe këtë gjë do ta bëjmë nga dy herë secili. Po. Okej, okay? Kështu që le të fillojmë. Do t'i mbyllim syt me këtë gjën që ja bleva Sanjës, se nuk kemi një tjetër. Mirë ke? O, shumë ngusht. Po s'të arrin më, kjo kokën nga është të madhe. Okay. Si fillim po marrë pantallonat. I dëgjova? Një pal janë këto. Edhe një pal të tjera. Janë këto. Rrobat nuk janë as të kombinuara, as thjesht çana ka kapur dora dhe kaq. Okej. Okay. Një sekond. Një sekond. Okej, okay, ti do ngresh vetëm dorën, të majtën ose të djathtën për të zgjedhur. Pa i prekur. Okej. Okay. Këtë që do zgjedhësh do ta lë këtu. Tani do marr edhe një bluzë. Tani do marr bluzat që do ta veshim me ato xhinkse. Okej, okay, zgjedh. Me qenë se pantallonat i zgjodha majtës, po i kombinoj prap me majtës. Me bluzën. O, dresh! Okej. Okay. Tani, prit. Ule kokën? Tash ti, Albani, do provoj rrobat që ka zgjedhur që janë atje. Hey. I gëvishi. Okej. Okay. I gëvishi, po të pres. Okej, okay, u veshe, hajde tani. Në kemi një trup. Të fiks, në e do të ta fal? Prit tani të shikosh vetën. I barë, ku i kërpisa. Ok, të ashtë ti do rrish me ato robat, edhe do më zesh sytë mua, ok? Dhe tani është rada jote. E kemi pantollot. Pantollot. Kemi në krenë e majtë dhe në krenë e djathtë. Cilën do zgjedhësh? Do zgjedh. Okej. Okay. Më pëlqeu shumë. Në vërtet? Uf. Jashtë masë. Aha. Të dhe ti dhe të pëlqej. Një sekund. Mos bëj me hile, ore. Dhe tani do zgjedhësh bluzët. Okej. Okay. Gati. Të zgjedh. Po. Okej, okay. Jashtë masë shumë mirë. Po t'allësh? Ta ishtë anë t'i provoj? Ta të një ishtë. Hedje, mi të rëgohë robat. Ti apësit? Po, vazhdo ti. Okej. Okay. Ti vesh. Okej, okay. Hajde dilë të një. Më përqenë shumë opcioniat. Këto pantallonat janë të guzhinës italiane që punon në Albani. Edhe tani u bëta mjetë.
Një bërë fikë si buja gjitë. Pasi kur ti bëjë kështu, tani është raundi i dytë, do t'i lidh prapë syt Albanit që të zgjedh rrobat shpejt e shpejt. O, sa është ankoh. Sorry. E kam në fund fare, nuk kam më vend për ta bërë më të lirë. Prit tash. Okej, okay, je gati? Po. Tani si fillim do të tregoj pantallonat. Një sekond. Të jesh gati në zgjedhje. Nuk i vini. Po në hasë e aromën ti nuk cila është. Në duket se është këtej. Okej. Okej, do t'i mbaj këto. Dhe bluzat janë këta. Njëra është kjo. Tjetra është kjo. Zgjith. Bravo. Të lumë. Nuk më pëlqeu. Të lumë të. Tani, co, ti, veshës, co, co, co. Ja, dale. Baj këto. Jo, jo, prit. Këto zgjodhe pantallonat e tua, baj. Uf. Pishin. Të e më sërish. Je gati? Ere, të shkon, të shkon shumë, të shkon shumë. Do ma abësht të golfi këta bluzë. Së është e keq? Në përqem? Jo, së është e keq, po deshe bërë edhe këshu. Si crop top. Pum, pum, pum. Tani do zjedhësh edhe një gjupë sip. Ok? Po, ata di. Jo, ti po si, mërë të mbyllur sërtë. Ta shi mbylli dhe njëherë sytë, se harrova të jepje një gjupë që parë kur zgjodhe këto. Ta jatë tani. Prit të shi. Prit të shti. Okej, okay, një pari është ky. Dhe i dyti është ky. Okej? Okay? Sgjith. Okej, okay, mund ta veshësh direkt, urdhra, merre. E kupton çfarë është? Jo. Yeah. Okej, okay, dal. Futë njërin dorë këtu. Këtu. Ah. Na vesh të mos e grisësh. Grisa. Qo të shenë kam? Në të shikosh? Prit. Ta që unë urej. Pse urej, more? Kjo të shkon. Shtio pak për mrapa? Si të duket vetja? Ule pak kokën? Jo, jo, ullu kësho që të shikosh. A, shto. Ktheu pak mrapa? Së vëja futur në fest. A vash more, me a vash do më grisosh në brapa. Dhe tani është rava jote. Ram tu. Kemi një bluz edhe një bluz. Të zjedh? Cilën do zjedhësh? Bravo. Pse bën kështu? Shumë mirë. Po pëlqen? Ashtu. Okej. Tani pantollat. Po pse thua pantollat? Pantallona. Ah, ashtu. Okej. Okay. Sorry. Pantallonat. Zith. Gati. Majtës a djathës? Mhm.
Shumë mirë. S'kishe dhe opcion tjetër? Pse, një palë kishe? Mos o talë, një palë kishe? Këtej, s'kishe gjë? Prit. Orë ti. Okej. Okay. Dhe tani, zith, njën nga gjubat. Ti prek? Ja, s'të lejo të prekësh. Hehehehe, dëgjove. Ja. Oke, okay. Ta, ti hapë se tani të shikoj? Tani hapë se. Oke. Okay. Që e këto mërë? Oke, okay, prit, do t'je vesh dhe vi për pak. Hajde. Mund ta bëj këtë kështu. Pa. Ja vjen sikur. Nga tëra çavesha vetëm kjo është imja. Okej. Kjo ishte edhe videoja e ditës së sotme, nëse ju ka pëlqyer mos harroni që të bëni një like, comment edhe subscribe, pasi me këtë gjë do të na ndihmoni shumë. Nëse dëshironi të bashkoheni me ne në Instagramin tan, emri im është Georgina.Pixelmani dhe Alban 2 via Alili. Do të jemi në videon e radhës. Bye. Bye.